Shpërthimi i komanduar në distancë i automjetit të kryetarit të komunës qendër në Vlorë është parë nga banorë dhe kalimtarë të shumtë në qytetin bregdetar. Dëshmitarët okular tregojnë për një raport se menjëherë pas shpërthimit janë sulur ta ndihmojnë personin që ndodhej në timon në mënyrë që ai të dilte, ndërsa dyert nuk hapeshin. Shpërthimin e madh, edhe kuptohet tronditja për mua edhe për ambientin. U mor vesh edhe u tërhoqa se isha jashtë masë e tronditur dhe nuk pash më se ç'a u bë. Kje për nuk mund t'i jep një ndim sepse ishin të mbyllur dyert e makinës. Makina ka qenë më lart e lëja, të pallati në formë lëje që i thonë, dhe 30 metra ka ecur për pare se makina do ketë qenë duke ecur dhe ka ecur për inercia, aty ka ndaluar pasaj që përplasi dhe ca makina të tjera. Në spitalin e traumës në Tiranë rëndohet gjendja shëndetësore e komunarit Fredo Berberi. Si pas shefes së politraumës së spitalit, Lida Shoshe, fati i keq i Berberit ishte i dyfisht, pasi nga shpërthimi është dëmtuar e vetmja veshk, që i ka prej nga lindja. Duke marrë parasysh dëmtimet masive që ka, duke marrë parasysh lokalizimin e këtyre dëmtimeve si qershore trash, regioni pelvik, dëmtimet urinare, hematomat e mëdhaja që ka në bark, nuk mund të themi momentalisht që personi është jashtë rreziku për jetën. Këto janë trauma dhe dëmtime të rënda masive që mbartin një përqindje shumë të lartë të komplikacioneve postoperatore. Blem për të theksuar që pacienti ka një veshk unike, ka lindur i tillë dhe i vetmi ureter ishte i dëmtuar. Kreu i degës së Partisë Socialiste në Vlorë, Xhevahir Qeloaliaj, ndërsa kërkon zbardhjen e ngjarjes, ka theksuar që kjo çështje të mos politizohej. Këto lloj krime shumë besoj se do të marrin dënimin e merituar në kohën e dur. Jam shumë i bindur që organet e policisë dhe të drejtësisë do të bëjnë gjën e duhur. Gjatë 24 orëve të fundit, policia e Vlorës ka shoqëruar rreth 20 persona, ndërsa dyshohet se shpërthimi ka ndodhur për shkak të detyrës, por pa përjashtuar dhe pista të tjera. Mbrëmjen e së hënës, trafiku ka qëndruar i devijuar deri rreth orës 20 të natës së mbrëmshme, pasi policia e Vlorës ka mbajtur të rrethuar aksin kryesor të qytetit si dhe vendin e ngjarjes. Sipas policisë, automjeti i Berberit përdorej edhe nga juristi i komunës. Shpërthimi i komanduar i sasisë prej 100 gram tritol, sipas policisë, është kryer me celular.